Shtetet e bashkuara dhe Korea i Jugut ka njësur një stërvitje ushtarake të shkallës së vogël, disa dit për para vizitës e planifikuar në Korene e veriut të sekretarit Amerikan të shtetit Mike Pompeo. Stërvitet e mëdha vazhdojnë të jenë të pezulluar, ndërse Washingtoni dhe Seuli kanë vjuar të realizojnë stërvitet të përbashkëta të një shkallë e më të vogël. Në stërvitet e kësajave pëmarin pjesë rrëth 500 marins të Amerikanë dhe atatë të Koreci Jugut. Sekretari Pompeo ka thënë për televizionin CBS se në ditët e ardhshme do të takohet me homologun e ti të kore severiut, Kim Jung Chol, për të diskutuar kërkesat amerikane për denuklearizimin e penjanit. Shpresoj se do të arim përparim duke përfshirë për për të siguruar se do të ndodhë një samit i dytë mes të dy liderve, ku mund të qojnë për parja qështjën e denuklearizimit, deklaroj Pompeo. Presidenti Trump dhe Kim Jong-un uzotuon se do të denuklearizojnë ga dishullin e kores, por që prej përfundimit të samitit është bërë pakje në këtë drejtim.